do të mbronte titullin kampion për Eurazi në boks në kategorinë WBC dhe zgjedh që ndeshjen finale ta luajë në vendlindjen e tij në Bulqiz. Lajmi gëzoi pamas qytetin e vogël Verior, që biri i kësaj treve Gjetan Keta, bëri që vendlindja e tij për pak kohë të kthehej në qytetin euroaziatik të boksit. Ndonëse ky qytet nuk ka asnjë sallë lojrash sportive, në arenën e improvisuar në ish fushën e sportit, brenda të cilës ndodheshin me mira spektator, boksieri shqiptar Gjetan Keta poshi me knockdown në rusin Murat Kazev, duke mbrojtur titullin kampion për Eurazin. Keta arriti ta mposhte kundërshtarin e tij në raundin e 4, teksa është hera e dytë që ai shpallet kampion në këtë kategori për peshat e mesme. Ndryshe nga herët e tjera, ai këtë radhë përfaqësoi flamurin shqiptar, ndërsa në fillim të ndeshjes nuk kurseu falënderimet për ekipin kontar të futbollit, që mbrojti me dinjitet flamurin në Beograd. Ndeshja përballë rusit Kuzev u karakterizua nga një gare fort sportive, ndërsa shpejtësia, zhvillësia dhe goditjet potente bën që Gjetan Keta të mbyllte ndeshjen me fitore në raundin e 4, duke bërë krenar një kombë të tërë. Fitoria e tij u prit me ovacione në sallë dhe jashtë saj, teksa sportdashës në mbar trojes shqiptare, që ardhi në Bulqiz për të mbështetur Ketën. Trajneri i tij njëkohësisht vllai Ismail Keta theksoi se kjo fitore u dedikohet mbar shqiptarve, teksa kishte një koment për sjelljen dinjitoze të ekipit kombëtar për të mbrojtur flamurin pas ndërprerjes së ndeshjes me Serbinë. Jo vetëm për Tibran, se këtu ishin nga gjithë Shqipëria dhe gjithë diaspora, i falenderoj gjithë. Nuk janë vetëm unë pjesa e suksesit fitores sonë, ishte mbështetja e publikut shqiptar, qëllimi që ne kishim për Bulqizën, për Shqipërinë. Faleminderit shqiptarët, ne dim të respektojmë, dim fitojmë, por kemi edhe forcë t'i bëjmë ballë humbjes. Aty në dy çunave, se unë nuk merrem me futbollin dhe nuk i njoh me emra, pra ata ulën gjujnë dhe ata meritojnë respekt që nuk lan flamurin shqiptar të një llosin në durë të ndyra. Respekt për ata. Keta dhe publiku respektuan dhe kundërshtarin rus, teksa kur u këndua himni i shtetit rus, në sallë ishte qetësia, ndërsa nuk munguan as duartrokitjet për performancën e rusit.